Mirëmëngjes sërish, jemi në ABC-n e mëngjesit, do i marrim disa minuta Albanit dhe themi që në fillim ai do ta bëj vallën e tij të thikave, por nuk do ta dëgjojmë kësaj radhe, sepse kemi një të ftuar të jashtëzakonshme që nuk e kemi shpesh në studio. Ajo është Claude Vivier Legot. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirë si mëngjes. Okej, mrekulli. Është me djalin e saj, Koron T. Mirëmëngjes. Bonjour. Bonjour. Dhe shoqërohen nga shkrimtari minjor shqiptar Yllia Taliçkaj. Mirëmëngjes i dashur dhe faleminderit që më dhe këtë lloj mundësie të kem në studio zonjën. Faleminderit juve që na hapët hapësirë. Ky është kurioziteti im dhe ti e di që unë jam gati të për kërshërin të bëj gjithçka, por si njiheni, Me Claudin, për arsye pune, kur kam qenë ambasador në Paris, Claudi ka qenë rektore një universitetit madh në Paris në atë kohë dhe njëkohësisht është presidente një federate europiane të arsimit që ka marrë hovë gradualisht e Këshillit të Evropës. Për arsye pune më ka ftuar si ambasador për të folur aty dhe për më tepër që Claudi ka një pasion për Shqipërinë, që do e thot vetë, dhe ka mësuar pak shqip dhe fëmia e saj që i ka rënjët në Shqipëri. Atëre, juve jeni akademike, jeni goxha e njohur në ambientet akademike franceze, jeni shumë e njohur dhe në ambientet akademike shqiptare, duhet ta themi, pavarësisht se në televizor nxjerrim rradh akademik, si dhe në Francë na pëlqejnë vajzat i nxjerrim televizor. Por gjithsesi, ju nuk keni ardhur për një vizitë të zakonshme, ju keni ardhur për të marrë informacion ose për të arritur në një përfundim për sistemin arsimor shqiptar të nivelit lartë, të nivelit universitar apo jo? Oui. En fait, la fédération accueille 500 établissements d'enseignement supérieur sur 41 pays. Et nous avons déjà 2 universités privées qui sont membres de la fédération. Et cela m'a fait plaisir de venir en Albanie pour les rencontrer et aussi pour essayer de renforcer l'éducation à ce qu'on appelle la citoyenneté démocratique. Ne në Shqipëri e paragjykojmë shumë sistemin privat universitar. Themi që mendojmë që po pagove parat merr dhe diplomën. Kjo sipas jush është e vërtet? Je n'ai pas bien entendu. Est-ce qu'en Albanie, c'est beaucoup préjugé les universités privées? Donc, en effet, on peut avoir des préjugés sur l'enseignement privé, mais l'enseignement privé est aussi un enseignement de qualité. Il y a des règles à respecter et le rôle de la fédération est d'accompagner les enseignements privés et aussi publics à entrer dans une démarche qualité, de respecter les normes européennes, de respecter les crédits qu'on appelle les ECTS, les crédits pour obtenir des bachelors, des masters. Apo më tej. Zotja Liçka sapo na e tha që ju jeni shumë e lidhur me Shqipërinë. Pse? Pse? Mësova shqip, mësova shqip. 20 vjet më parë, përpara mësova shqip. Et mon mari était diplomate en Albanie il y a 20 ans. Et je suis arrivée en Albanie et je suis tombée amoureuse du pays. Le pays est absolument magnifique. Les gens sont très souriants, très accueillants. Et j'avais le choix. Je ne parle pas italien. Nuk flas italisht. Donc, soit j'apprenais un mauvais italien, soit j'apprenais un bon albanais. Donc, j'ai choisi d'apprendre en France un bon albanais. Pra zgjoda të mësoja shqipen e mirë, flas pak shqip dhe më pëlqen. Pastaj jeta bëri që të litesha fort me këtë Ju vetëm flisni shqip apo dhe lexoni shqip? Je comprends bien l'albanais. E kuptoj mirë shqipen. Je le lis correctement. E lexoj në mënyrë korrekte. Por e kam më të vështirë për ta folur. Gramatike është, gramatike jo është shumë e shtirë. Megjithatë, unë mund t'ju prezantoj një shkrimtar i cili mund t'ju ndihmoj ta mësoni gjuhën shqipe, ai quhet Yllia Taliçkaj.
Nuk prisja vetëm këtë surprizë të lajmeve. Mund të lexoni librat e Ylljetit, ku shqipja është e dashur edhe për tuajt që kanë këtë nivel tuaj. Oui. Është reciproke. Pastaj mund ta bëni kështu. Fillon lexoni një librat me tregime, për shembull, lexojmë një libër me tregime të Ylljetit. Për gjërat që skuptojmë, shkruajmë email-i Ylljetit. Suggerimi i mirë. Oui. Mais c'est très attachant et je pense que pour bien comprendre Mendoj se për ta kuptuar mirë një vend është e rëndësishme të njihet gjua e tij, sepse gjua është një barkës kulturor që lejon të hysh në mendimin, në të shohësh mënyrën si funksionon vendi, cilat janë zakonet. Pra unë nisa të mësoja shqipe. Unë shkoja via në Francë gjatë kohës që burimi ishte në Shqipëri. Pra më duhet ta kuptoja gjuhën. Ky është mjeti më i rëndësishëm. Ju keni ideal, që është dhe ne thamë që ai është shqiptar, apo jo? Mund të më tregosh pak historinë, çfarë ka ndodhur? Domethënë, pse Corentin është djali juaj dhe pse Corentin është shqiptar? Je pense que le mieux, c'est que c'est lui qui la raconte. Ok. Se mund ta tregoj ai më mirë. Donc moi je suis né en Albanie à Shkodra. Unë kam lindur në Shqipëri, në Shkodër. Donc j'ai été mis dans un orphelinat à ma naissance. Isha në një shtëpi fëmijësh. J'ai été adopté à l'âge Dhe de 3 ans u par une birësova në famille moshën 2-3 vjeç française, nga një familje franceze. en poste en Albanie à Tirana. Et la maman qui faisait Që des ishin allers-retours, atë në et c'est pour ça qu'elle Shqipëri. a appris l'albanais. Ju keni më kontakte me familjen biologjike apo ti je shkëputur nga realiteti? Aucun contact. Jo, nuk kam asnjë kontakt. Des personnes qui m'ont mis au monde. Nuk e di se cilët janë Ti e ke pasur personat, emrin që në prindrit fillim, e mi. Corentin, e di emrin tënd si ka qenë në fillim? À l'époque, non, c'était Kevin. Kevin. Në atë kohë quhesha Kevin. Mirë, emri i bukur, pas ka qenë edhe Kevin. Po pse kërkuat një fëmijë në Shqipëri? Edhe në Shkodër, me gjitha. En fin de compte, quand on souhaite faire une démarche d'adoption, Kur të shëron të bën një përpjekje birësimi, Shqipëria et je doli në pense que rrugën c'était tonë. une rencontre formidable. Ishte një takim J'ai i rencontré des gens mrekullueshëm, formidables. takova Et lorsqu'il y a eu njerëz të cette mrekullueshëm possibilité dhe d'adoption, kur ishte ça a kjo renforcé mundësi mon désir birësimi, d'apprendre la langue, kjo pour e pouvoir forcoi dëshirën time essayer de për të communiquer njohur avec gjuhën, mon për mësuar gjuhën, për të C'est très folur me émotif, Corentin. c'est très Pra sensible ishte ce que shumë je vous emotive. Et cette rencontre avec Dhe lui a ky été takim me formidable. atë Et voyez, ishte je i vais vous raconter une mrekullueshëm. anecdote assez Do të typique. tregoj një anekdotë. Je suis française, Jam d'origine franceze, bretonne, me origjinë et j'ai bretone. toujours rêvé, Dhe comme gjithmonë toutes les kam petites filles, ëndërruar, si si fëmijë j'avais e un vogël, garçon, që de po të l'appeler kisha një djalë, Lancelot. ta quaja Lancelot. Lancelot. Et mon mari n'aimait pas du tout ce prénom, mais pour moi, Bashkëshorti im nuk e c'était le donte këtë chevalier emër. Et puis, la vie a fait qu'un jour, Pastaj jeta bëri voilà, që il y a na un petit garçon, thanë, il ja a keni 2 një ans, djalë të vogël, është 2 vjeç, il est disponible pour être adopté. është në dispozicion Mon për mari të m'appelle, birësuar, il était à bashkëshorti Tirana, më merr në j'étais à telefon, Paris, është në Tiranë, unë et isha il në me Paris, dit, voilà, dhe më il- thotë, quel âge a-t-il? Il me dit, e il est pyeta né sa le vjeç 21 është. avril. I thash ka lindur në 21 prill. Et puis, comme toutes les futures Dhe mamans, on pastaj se të dit, gjitha nënat e 21 ardhshme, avril, 21 prill, quel est çfarë le është jour 21 prilli, Quel est le jour dita du saint? Donc, je vais chercher cili dans shenjtori le takon kësaj dictionnaire. dite. Et lorsque Hapa j'ouvre le fjalori, dictionnaire, je vois que le Dhe pash Saint-Lancelot, c'est le që 21 ishte avril. Saint Lancelot, C'était që sa takonte date de 21 prillit, dhe Et je është me dis, pikërisht dita e tij c'est e un signe du lindjes. ciel. Pra thash kjo është një shenjë nga Le prénom Zoti. dont j'ai toujours rêvé, Emri që kisha c'était ndërruar le jour de gjithmonë sa ishte naissance. pikërisht dita e Donc, pour lindjes moi, së la tij. question de savoir si Pra j'allais être sa maman ne se çështja posait même pra nuk shtrova J'ai më dit, pyetjen, sans l'avoir do jem apo jo nëna e Oui, tij. ça sera mon fils. Thash më njëherë dhe pranoj të jetë biri im. Si ka mundësi se ke shkruajtur këtë histori, domethënë. Edhe Edhe di që je edhe pak protagonist vetë. jo, Domethënë nuk i ke ndihmuar në këtë moment. ashtu është, po vërtet bën përshtypje ai adaptimi, integrimi i përsosur i është një familje e mrekullueshme. Të tre këta, unë i kam miq të se sa mirë është dhe merita geni shqiptar, si duket edhe Kelsa. Jo, unë besoj se është mirësia e nënës dhe e babës në këtë rast. Ka mundësi, ka mundësi. Corentin tani është krejtësisht francez, domethënë është ndjek një edukim francez, domethënë. Tani unë do të bëj një pyetje
që e bëjnë gjithmonë në Shqipëri, veçanërisht në Shkodër, nga jetitën. Me kë je më tepër i lidhur, me nënën apo me babain? Ah, les deux. Të dy. Pareil. Të dy, njësoj. Les deux, ils m'ont eu la chance de les rencontrer, d'avoir été adoptés par des parents comme ça, qui m'ont appris Ata énormément de fatin që u birsova nga prindër të tillë, et qui me permettent de që më revenir kanë bërë të en udhtoj Albanie aujourd'hui. shumë dhe të vi sot në Shqipëri dhe ta dua Shqipërinë. Je les aime autant, tous les deux. I dua po aq të dy. Është e vërtetë ajo që kam dëgjuar unë që këta të dy janë pak të çmendur dhe ju kaloni një pjesë të mirë kohe duke lundruar. C'est vrai que vous passez la plupart du temps à la voile ensemble. Oui. Ah, moi, je fais beaucoup de voile, oui. Beaucoup de voile, c'est Po, vraiment bëj ce qui m'a donné shumë anije me vela. Nuk është se ju lundroni thjesht që jeni të pasur, jeni një jahtë e tjera tjera. Ju e keni sport këtë apo jo? Domethënë kur hipën në varg, domethënë ti duhet të hapësh velat, duhet bësh marinarin e kështu me radhë. Oui, exactement. Exactement, je donne des cours. Ja gjithashtu mësime. Je fais des grandes traversées en bateau aussi. Më thënë, nuk është se të ftoj në varg bashkë me të dashurën edhe të thonë, hajde të pim shampanjë, dhe më ju fusin në punë, e kupton? E qartë, e qartë. Që është ky pasion për detin, do? Po, shumë pasion për det. Depuis toujours, moi j'étais passionnée par la mer, par la voile. Kam qenë gjithmonë e pasionuar pas detit, pas anijeve me vela. Kur ishte ai vogël, morëm një anije me vela. Et on a pris on est sorti du port. Dolëm nga porti. Il était tout petit. Ishte shumë i vogël në atë kohë. I vura komardare. I thash, mere shkopin, mere dorezën, lopatën. A ishte i vogël, mori lopatën, e lëviste dhe me njëherë kuptoi funksionimin e anijes. Dhe u bë pasioni i tij. Ai është modest sepse ai ka marrë në fakt diplomën profesionist për anijen me vela. De la maman maintenant, il faut de voile. E po urime, atë urime. Nuk të kanë ftuar në bark, besoj se ta të fusin punë, po. Jo, kam frikë. Shiko, me që më dha fjalën, desha të shtoj diçka nga ana profesionale e Klodit. Klodi, si shta dhe juve, ka ardhur këtu edhe për turizm, po edhe për të identifikuar se për të bërë ca kontakte me universitete private shqiptare. Ne sot kemi takim me universitetin ku unë punoj, Universitetin Mesetar. Ideja është për të përfshirë në rrjetet e Federatës Europiane të Arsimit që drejton, ku është presidenti Klodi, për të përfshirë disa për të verifikuar fillimisht edhe për të përfshirë në rrjetin evropian. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Është interesante. Qu'est-ce que ça veut dire pour l'Albanie? Quel est l'intérêt de l'Albanie pour être intégrée dans la chaîne de Fédération européenne? Je pense que pour l'Albanie, mendoj se për Shqipërinë është shumë e rëndësishme të ketë institucione që bëjnë pjesë në federatë. Federata është një federatë e madhe me 41 shtete, u lejon studentëve shqiptarë të krijojnë ure të lehtësojnë shkëmbimet ndërmjet studentëve. Sepse janë po ato diploma. Studenti mund të fillojë studimet në Shqipëri dhe ti përfundojnë në një shtet tjetër. Dhe një pikë tjetër e rëndësishme është që Federata Evropiane lëshon diploma evropiane dhe ju e dini se një diplomë duhet të njihet në shumë vende. Në qoftë se njihet vetëm në Shqipëri nuk është e mjaftueshme dhe Federata shoqëron institucionet në përçapjet e akreditimit. Nëse ka shumë universitete shqiptare që bashkohen me Federatën, kjo krijon rrjete për të hyrë në qasje cilësore. Dhe kështu shoqata zhvillon vlerat evropiane, punojnë për demokracinë, respektin e shtetit të drejtës dhe mbrojtjen e të drejtave të njerëzit. Studentët shqiptar të universiteteve që bëjnë pjesë në federatë mund të marrin bursa kur mbrojnë të drejtat e njerëzit. Dje u kthyem nga Shkodra dhe për të hyrë morëm rrugën e Durrësit. Dhe kalova pranë një ndërtese ku kishte një tabel për komisarin e të drejtave të njerëzit.
Dhe mendova se Shqipëria është një demokraci e re, por që ka vlera evropiane shumë të forta dhe rrënjë evropiane shumë të forta. Mendoj se është një sfidë për Shqipërinë të hyjë në arsimin e lartë evropian. Edhe diçka, ne mund të arrijmë dot me këtë lloj sistemi ditën që studentët e Shqipërisë ta marrin një diplomë, siç e përshkruat ju, në Shqipëri, dhe jo të vinë në Francë, sepse në Francë vinë, ose në vëndet tjera të botës. Bien sûr. Bien sûr, hier j'étais avec un établissement qui est membre de l'AFD, qui s'appelle ISAT, qui est membre déjà depuis plusieurs années, et nous avons travaillé sur la mise en place de l'accréditation de certains de leurs diplômes pour avoir des diplômes européens et qui puissent donner l'ouverture dans tous les concours, puisque les diplômes de l'AFD, lorsqu'un étudiant a ce diplôme, il a le droit de passer tous les concours de fonction publique. A i ka të drejtë të aplikojë për konkurse të funksionin publik, sepse janë diploma që korespondojnë me normat evropiane. Gjithashtu, unë jam dhe antare e Komitetit Drejtimit të Politikave Edukative të Këshillit të Evropës dhe punoj për integritetin akademik. Për shembull, në modulin Evropa, që është detyrueshëm, ka një kapitull shumë të rëndësishëm që më duket rëndësishëm për demokracitë e reja, është lufta kundër korrupsionit. Dhe kjo luftë kundër korrupsionit, ky kapitull ka qenë një kapitull i hartuar nga grupi evropian i Këshillit të Evropës kundër korrupsionit, ku bën pjesë Shqipëria, dhe studentët mund të kenë një diplomë të vullosur nga Greco. Dhe jam e bindur se në demokracitë e reja, këto janë demokraci plot me energji. Kur lindi shteti të drejtës në Shqipëri, ne ishim në të njëjtën botë. U bën shumë gjëra, por ende ka shumë gjëra për të bërë. Dhe mendoj se ardhmja e Shqipërisë kalon nga forcimi i arsimit me vlera evropiane, me integrimin në demokracinë evropiane. Për të theksuar që nuk është Federata Evropiane e Arsimit që është presidente Klodi, nuk është fitim prurse, pra nëse një certifikat o një diplomë e marr aty, nuk ka nevojë për, nuk ka pagesë, është falas. Është mbështetet nga Këshilli i Evropës, nga UNESCO, nga... Pra, nuk është se ne do shpenzohemi, do më përkundrazi. Kjo është për të theksuar. Ajo gjë që më bën përshtypje është sikur ne shqiptarët a donim kaq shumë Shqipërinë saqë do Klod, me siguri ne do ishim sot pjesë e Europës. Po, ne jemi popull tragjik, gjithmonë të huajt na e duan vendin më tepër se që duam ne. Ndodh nga një herë, Por ne nuk po futemi në cinizmin tënd, sepse pastaj, me që është dhe herët në mëngjes, mund t'i prishim dhe njërit humorin që ka pushtet, që mund të marri vendimmarrje për këto që thotë Klod. Është opinioni juaj shumë. Moi, j'ai découvert l'Albanie pendant ce voyage. Pullova Shqipërinë gjatë këtij udhëtimi. Vraiment un très très beau pays. Je m'attendais pas. Pash që ishte një vend shumë i bukur, nuk e prisja. Visiter ma ville natale à Shkodra. Vajta në qytetin e lindjes në Shkodër. Je voyais pas un pays aussi montagneux avec des paysages aussi. Ishte një vend malor me peizazhe të larmishme. Shkodra është një mrekulli, apo jo? Është vendi jot i lindjes, është ndoshta një nga qytetet e rradha në botë që ka 2 lumenj që takohen dhe derdhen në një liqen. Dhe pas liqenit del një det. Më tepër se kaq. Unë i falenderoj shumë që ishit në studio. Moi, j'ai préparé un petit texte. Et je vais dire un petit mot sur ta marraine. Parce que Corentin est très... Moi, je suis très attaché à l'Albanie. Je suis très fier de culture française, bien sûr. Sigurisht një kulturën franceze. Et on a gardé des contacts. Et ma marraine, elle est... Dhe kam kumbarën time, kumbara ime është shqiptare. Po, pra. Oui. Sa marraine est albanaise, Irena Islami, et elle le garde toujours. Irena Islami që e laston shumë. Jam e kënaqur, ka unë kuptoj që për mua ishte më e lehtë për të shkruar. Shumë. So, jam i kënaqur që universitetet private po I bashkohem FEDES.
Shpresoj që ardha ime në Shqipëri dhe lidhja ime me këtë vend të bukur do të enkurajojë universitete private të zhvillojnë arsimin për demokracinë dhe respektin të drejta e njerëzit dhe për shëndimin e ligjit. Shpresoj që kur të më ftoni në një emision tjetër të bisedoj me ju në gjuhën shqipe, edhe vetëm në gjuhën shqipe. Asaj mirë. Të falenderoj shumë për pranin. Ne kemi një shprehje që e përdorin shumë në Shkodër, dhe unë du ta them. Duket që si e përdiqme si slang, por është e tillë, trujt zoti. Dhe faleminderit që bën gjitho punë për Shqipërinë, por mbi gjitha që e sjell korën tënd njihet me Shqipërinë. Faleminderit Julieta Liçka. Je gjithmonë i mirë pritur dhe faleminderit që më njohe me këtë lloj realiteti njerëzor që unë s'e njeh. Je vërtet unë falenderoj që kam gjetur gjithmonë hapësirën të prandaj dhe propozova Klodit këtë kanal që pash.